Vullnetarizmi sot rezulton të jetë lajtë motivi dhe shtyse shumë të rinve, shoqatave grupeve vullnetare për t'ja ardhur në ndim njërzve në nevoj. Pikrish për të rritur këtë ndjen të këtë rind, Departamenti Studentve Pran Institutit Shqiptar të Mendimit dhe të Qytetërimit Islam organizoi seminarin me tem Vullnetarizmi të rinve në komunitet, ku mërnin pjesë studentës e studente, pjese programeve të edukimit që zhvillojnë AITC dhe shoqata kulturore gruaja. Iftuar në këtë seminarisht e Zoti Ilir Hoxholi, një nga aktivistët e shquar të shoqëri civile dhe themelues i shumë nismave të sukses shme Duke qenë themelues i fondacionit Dhuro Dashuri, a i ka rritur të tërheqë vëmendjen e mjaftërinve dhe grupeve të interesuara me misionin të jemi pran nevojtarve. Në fjallën e hapjes, në ndrejtori i AITC-s, Alban Kodra, theksoj se vullnetarizm është pjesë e bamirsis, e cile ka filesat që me lindin e shoqëris njerëzore. Si pas ti, bamirsia është porosi e të dërguarve në librat hujnor, daj është detyre të gjithve që të bëjmë pjesë të jetëson, ndihmën daj të tjerëve. Ndaj, që limi këti seminari është përselja e këtyre nismave pozitive, edhe këtë rind, të këtë të cilët janë pjesë e programeve tona të edukimit. Më pas, fjallën e mori i Lirë Hoxholli, i cili e nisi me shprejhjen. Bëmirësia ka një një ndinë që që fillon nga pjesa vete brëndshme shpirtërore, pra nuk është e diqka që analizohet me pjesën e dukshme, por në rafshin personal e ajo të këthen një loj lumëturie që ti dukesh se do kalën disa kohë që do të animarë është për sëria të për cilën zodi ka premtuar, dhe kjo është pjesa më e bukur. Dhe më thënë gjanë më atë pjesën e agjerimit ku një riu, momentet e fundit kërkon të më thënë qelë agjerimin dhe rinë me shpresën që në gëzimi më i madhe se që pretë në botën tjetër. Ho gjolli tërhoqë i vëmendje në të, vë të rinjve, që të mos që ndrojnë pasiv dhe indiferent, sepse shoqëria e sotme është në kriz identiteti dhe ka nevoj për modele pozitive, si një nga mënyrat më të mira për të dal nga kjo gjendje. Prandaj, ndaj, a i në të rind të japin kontributin e tyre vullnetar, si dhe të ndërmarin nisma bamirësie për të cilat premtojnë bështetje maksimale, në përmjet shembujve nga përvoja ti personale, a i përcolit tek të këtë rind frymën e vullnetarizmit dhe solidaritetit. Në fund të këti takimi, kretari bordi dhejtues të AITC-s, zoti Faruk Borova, falenderoj të pranishmit për pjesë dhe premtoj se institutit do të jetë në mbështetje të gjdolloj nisë me vullnetare që studentët do të ndërmarin në ndim të njerëzve në nevoj.